Një vla prej Suedis për më thirë një dit për më tregon, subhanallah, qëfar gjende kanë arrit me qenë gërbeqit ta, për qaj bërlok jeshtë dhe qëtë ne, dhe të ne ka që si bërloku, qika është regjistru në fakultet, qika i gërbeqis ta, dhurata dhe qa përblejnë baba vlazën. Një paket kondoma qikës përblejnë, për ajtë këtë fakulteti bi që një paket kondoma. Apo përbekesh është. Kjo gjendje, që se kanë më dertë njërzit të ne. Se rinia jonë nuk peka dertë mo me ko ka hec femna e ti. Jo, rinia jonë dertë mo nuk e ka vlozën. Raf që ka bo. Vesh më sta dora 4-5, për 2-3 dur, s'fënin.